Jemi rikthyer në rubrikën ton WhatsApp, javën që vjen në Prishtinë do të mbahet ngjarja Startup Sauna, që është një vizitë e investitorëve finlandez në Kosovë në bashkëpunim me Universitetin Amerikan. Dhe këtyre ditëve është i hapur aplikimi deri më nesër, ku gjithë ata që duan të jenë pjesë ngjarjes, ku mund të aplikojnë gjitha kompanitë që kanë produkte digjitale dhe që synojnë tregun e gjerë, mund të aplikojnë deri nesër. Detajet e tjera rreth aplikimit dhe të kësaj ngjarje do të na jepë koordinatori lokal Barlet Gojani. Mirëserdhe, Barlet. Mirëserdhe, gjeta, faleminderit për ftesën. Ju shpjegojmë fillimisht gjithë shikuesve se çka është Startup Sauna? Po, Bleona. Startup Sauna është një grup investitorës finlandez të cilët mbajnë evente në për Evropë me qëllim që të gjenjë dhe që të investojnë në gjigantët të arshëm të tregut, ose në nokjen arshëm të tregut. Startup Sauna ka rjetin më të gjerë të eventeve në për Evropë. Çdo vit i mbajnë rrëth 20 evente në për kapitalet e selektuara të Evropës, dhe që nga viti 2010 dhe me tani, kanë këshilluar dhe kanë ofruar ndim për 125 kompani dhe kanë investuar total një shumë më të madhe se 37 milion dolar. Edhe kjo është hera e parë që ju organizuat, do me thënë, në Kosovë një projekt të formatit të tilë. Pse e konsideruat si të nevojshme të silni gjithë investitorët finlandez në Kosovë edhe si lindi bashkëpunimi ndërmjet juve? Startup Sauna, zakonisht, këto evente i mbajnë për kapitalet e Evropës, ku edhe potenciali për kompani të sopo lindra, ose të sopo nisura që kam potencial që të plasojnë shërbime dhe produkte të tërë në tregje internacionale, është me i madhë. Por falë ndimës dhe punës e parashtur se kushtrim gjoklit, The Fast Year Ventures Baltics, ata kanë vendosur që të vinë edhe në Kosovë, me shpresë që do të mund të gjenë një ose dy kompani që në kompetente, që kanë potencial që të i plasojnë shërbime dhe produkte të tërë në tregje të gjëra internacionale. Pra në momentin që u vendos një bashkëpunimi tilë edhe ju si koordinator, si organizator të këti projektit, e patë si të arsysh me ardhjen e tyre, me qenë se e dini edhe ndoshta nivelin e projekteve që mund dorëzohen, do me thënë keni siguri që do të ketë diçka të mirë që do të cilët? Absolutisht, Blerona. Kom bindjen që pasi që populli i Kosovës ka mesatarën më të rejë në Evropë, është një popullëri që ka shumë potencial, aftësia dhe prirë në shërbimet informative, si dhe produktet që janë të ndërlidhura me shërbimet informative, dhe kom bindje të plot që nga konkurentët dhe nga njerëzit nga kompani që kanë implikuar deri më tani, do të ketë disa kandidat shumë kompetent. Ok, kanë konkuruar deri më sot kompani ose persona individual, tash nuk e di si janë edhe rregullat e aplikimit, po besoj që do të na tregosh, a ka pas të tillë deri tash që i shifni si potencial fitues për mundësi bashkëpunimi me investitorët? Absolutisht po, Bleona. Për të respektuar rregullat e gorës, nuk kam dëshirë që të shfaq cilat kompani kanë aplikuar deri më tani ose ato që janë selektuar deri më tani, por kemi pasur aplikime të konstante deri më tani dhe shpresojmë që këto dy ditë të fundit të aplikojnë edhe ato kompani të cilat nuk kemi pasur mundësi që t'i arrijmë direkt deri më tani. Okej. Okay. Cilat janë rregullat e aplikimit? Çka duhet të kenë edhe prapë përsëri sa ka mundësi të aplikojnë persona individual që kanë një projekt të rëndësishëm të teknologjisë? Po. Absolutisht, çdo person dhe çdo organizat e cila ka një prototip se paku të zhvilluar ose të themi një produkt plotësisht ose shërbim të zhvilluar plotësisht mund të aplikoj, vetëm duhet të shkoj në www.startupsauna.com/prishtina dhe aty mund të gjenjë të gjitha detajet rreth eventit që do të mbohet me 24 mars në AUK, në kampusin AUK-ut dhe po ashtu edhe linkun për formën për aplikim. Në faqen të cilën ne kemi të hapur tashmë, pikrisht cilën e përmende, që po e shohin edhe shikuesit në këto momente, shohim edhe tri prej fotografive të trajnerve, trajnuesve. Ne shpjego pak punën e tyre dhe rolin e tyre në këtë projekt. Këta, ky stafi i Startup Saunës mund të quhen edhe trajner, por roli i tyre kryesor është investitor. Ata po vinë në Kosovë për të gjetur kompanime në të cilët mund të investojnë dhe në të cilët mund të ofrojnë shtytjen dhe ekspertizën e tyre për që këto kompani të levizin për para me hapa të mëdhenjë dhe që t'i qasin të regjeve internacionale. Së bashku kanë bi një shekull eksperiencë në këtë fush dhe janë antarë prestigjës, kanë qenë të kompanisë Nokia, që kanë punuar për Nokia, si dhe janë antarë të bordit të kompanive dhe tila si që në kompania Rovio, cila ka prodhuar lojen që bësoj shumica adin Angry Birds, që luet shumë.
Do me thënë, bagajë i tyre profesionali është te jeti madhe dhe tashma këta të tre kanë konfirmuar ardhje në Prishtinë? Po, absolutisht. Do me thënë, janë vetëm këta investitor finlandez po. Të cilët do të mundsojnë edhe do të vlerësojnë gjitha po. Projektet e aplikuese. Po? Ashtu, po. Në regull, të nga trego pak për ardhjen e tyre, qëndrimin e tyre, do të kenë, si do të shkoj procedura, vlerësimit, ka, do të jetë kjo transparente me gjithë konkurentët, apo? Pyetja shumë e mirë, Blerona. Këta investitor, ky event që do të mbohet me 24 mars në kampusin e AUK-ut, nuk do të jetë i ngjashëm me eventet e tjera që kanë ndodhur paraprakisht në Kosovë. Ky nuk do të jetë një event në të cilin kompanitë do të dalin dhe do të flasin tërkohën rreth produktit të tyre, ose një event në të cilin do të ulen dhe do të dëgjojnë gjatë tërkohës. Përveç një prezantimi shumë të shkurtër, 2 deri në 3 minuta që kompanitë do ta bëjnë rreth aktiviteteve të tyre të biznesit, pastaj do të futen në konsultim një me një me këta investitor dhe do të konsultohen të gjitha aspektet biznesit të tërë, strategjik, financiar, po ashtu edhe për plasimin e shërbimeve dhe produkteve të tërë në tregjet internacionale. Kur do të mbrinë ata në Kosovë apo vetë se janë këtu? Ata do të mbrinë me datën 23, pasi që eventi është me datën 24 dhe pastaj duhet të kthehen përsëri në Finland, pasi që kanë punë dhe aktivitetet e tjera. Okay. Kjo mënyra e vlerësimit edhe takimit ball për ball, ta e themi kështu të atyre që duan të aplikuesve dhe investitorve, do të ketë në ato momente, do me thënë, vendim të prerë apo vendimet do të jepën më vonë? Po, Blerona, ky event është një event i mbyllur. Kompanitë që aplikojnë pas selektimit për pjesëmarrje në këtë event, do të vlerësohen pasi që të konsultohen një me një dhe të analizohen nga këta investitor dhe në fund do të shpallen ato kompanitë të cilët këta investitor finlandez kanë mendojnë që kanë më së shumti potencial për të vazhduar me tutje. Pasi që Startup Sauna në Kosovë është vetëm një event si preliminues pasi që kompanitë që tregojnë potencial të madh për plasim internacional të produkteve dhe shërbimeve të tyre, do t'i ofrohet një mundësi që të marrin pjesë në Startup Accelerator event që do të mbahet në Finland. Është një event disojavor intensiv në të cilën këto kompani do të këshillohen rreth hapave final për plasimin dhe për përfundimin dhe futjen e tregut të produkteve dhe shërbimeve të tyre. Dhe nëse tregojnë sukses dhe kompetencat më të tjeshme në Finland, në Startup Accelerator, atëherë këto kompani do të shoqërohen në Silicon Valley në Kaliforni, për atë ku janë kryeshtëpia Facebook, Google, Yahoo e tjera. Vente këto me të vërtet fitimprurëse për këto kompani që mund ta kem fatin të jenë pjesë. Por, kur po thua kompani, më lënë të nuk kuptoj që mund të jenë më shumë se dy, apo... Ai numri nuk është i përcaktuar. Nëse ka kompani që nëse janë 3 ose 4 kompani kompetente nga Kosova do të përgjigjen çdo të katërtat. Por këta do të zgjedhin vetëm ato kompani të cilët tregojnë potencial dhe seriozitet që të vazhdojnë tutje në tregje internacionale. Këto kompani përpos eventeve që i përmendë që do të kenë mundësinë të jenë të pranishëm, do të marrin ndonjë shumë parash në mënyrë që të vazhdojnë edhe ndoshta të përmirësojnë në produktet cilat ata prezantojnë? Shumë pyetje e mirë, Blerona. Ne kemi vendosur së bashku me kushtrim Gjoklin nga Fast Europe Ventures Baltics, që të gjithë pjesëmarrësit që selektohen që të marrin pjesë në këtë event, edhe nëse nuk selektohen që të marrin pjesë më tutje në eventin Accelerator, që është disa evorsi që ceka në Finland, ne kemi vendosur që t'i japim një free pass për eventin Slush Event, që do të mbohet këtë vjesht në Finland. Eventi Slush është një event i cili tërhek mbi 6.000 kompani të sapo lindura, ose të sapo nisura nga gjithë bota, të heq investitor me qindra investitor të çdo industrie nga gjithë bota, si dhe media dhe gazeta ndër më të famshët në botë, si New York Times, Wall Street Journal, Financial Times, dhe të gjithë do të jenë atje dhe do të jetë një event në të cilën kompaninë nga Kosova që marrin këtë pas mund të shkojnë dhe të krijojnë një rrjet shumë të rëndësishëm për të ardhmen e kompanisë së tyre. E qartë. Përpos mbështetjes shumë të madhe të investitorëve finlandez, ka pasur ky projekt mbështetje nga ndonjë institucion i vendit tonë ose nga organizata tonë? Po, Blerona, investitorët tanë, ky event është mundësuar, do më këta investitorë kemi mundur të iftojmë këtu falë partnerëve tonë lokal dhe internacional. Partnerët tonë lokal, jenë AUK, American University in Kosovo, është IPCO Foundation, dhe partnerët tonë internacional janë Fast Europe Ventures Baltics. Është ka qenë e fështirë prurja e investitorëve në vendin tonë? Dua të them çfarë kushte? Kanë qenë kushte financiare që ata kanë kërku?
Blerona, ky proces nuk ka qenë shumë I letë, ky ne I falenderojmë shumë kushtrim gjallit dhe Fast Europe Ventures që kanë mundësuar këtë grup investitorë startup sana që të vinë në Kosovë, pasi që ky grup zakonisht I bën eventet e tëra nëpër kapitalet të Evropës ku ka konkurrencë shumë të madhe se që ka në Kosovë, por ne kemi shprehur bindjen tek ta që në Kosovë do të mund të gjenë së paku një ose dy kompani që mund të bëjnë rivale dhe kompanive tjera internacionale për plasim të produkteve dhe shërbimeve të tërë në tregje internacionale. Okay. A mund të kemi ndo një shifër që ndoshta nuk mund tjetë edhe shumë e sakt, mirë po e për afërt me numrin e projekteve të dërguara në aplikim dheri më tash? Si që ceka më por, kemi pasur shumë aplikime dhe me tani, por selektimi, këta kandidat që kanë aplikuar dhe të selektohen vetëm nga stafi finlandez që dhe të viktur, pra nga investitorët direkt. Edhepse, kemi pasur shumë aplikime, numri I qartë I të pranuarve, do më dhënë pjesë marës dhe të pranuar dhe me tani nuk dihet. Dhe do të bëhet publike vetëm pasi që të mbari deadline-i cili është nesër, pra me datë 19 marës, 2015 për këtë viti. Ok. Flasim pak edhe për mendimin tënd personal të rinjëve tënd sa I përket produkteve digjitale. Mendon që kemi talent të mjaftueshëm dhe deri më tani atë ka ra rasti me pa ose me dëgju ide prej më të ndryshmeve, edhe pse ju ti vet personalisht me I informu, me ju tregu atyre që shiko ka arni mundësi e mirë dhe mundeni me dërzu projektin. Po. Në Kosovë kam pasur rastin dhe privilegjin që të kryoj një rjetë me profesionistë të rinë, shumica për tërë që miren me biznes ose me shërbime informatike dhe jam mëse I bindur që ka kompani të cilat me shtytjen dhe me investimet të duhura nuk do të kenë asë një problem që të qasën tregjeve internacionale pasi që qasja produkteve dhe shërbimeve tërë është shumë unike dhe shumë e dubishme për çdo biznes në cilin do shtetë. Dhe këto biznise vetëm nuk kam pasur fatin që të hasin investitorët të cilat janë shumë proaktiv dhe që janë të gatshëm që të investojnë dhe që të shtysin këto kompani përpara. Dhe besoj që me këtë rast pasi që të prezantohen dhe të ekspozohen këto investitorëve shumë serioz finlandez, këto kompani do të kenë sukses të më të tjeshëm dhe do të zgjerohen në tregje internacionale, pa asnjë problem. Cilat duhet jenë disa prej kushteve që një kompani ose një projekt digital duhet përmbush për pos seriozitetit edhe asaj që nëse shifet se një projekt potencial për të pasur sukses në të ardhmen. Ka kushte tjera, sepse ta shëdim që jemi një but rëthuar komplet me rjetët sociale, me, si që përmende, me lojrat ndryshme që shpesh herë dim që ka dit me I bu një njeriu Angry Bird, për shambull, me but totalisht të nervozume dhe ndoshta me thy telefonin e krejt këtu. Pra ato du me ditë se që ka duhet me pas projekti, a ka rëndësi edhe dhe të dihet forma psiqike se qysh e mirë presin njerës ato. Po, unë Blerona kisha inkuraju çdo individ, çdo kompani organizatë sa do të re, të sa po nisur, se të sa po lindur, që nëse ka një ide në të cilën beson që ka qasje unike, cila nuk është parë dhe tani në treg, që të aplikojnë në këtë event, pasi që selektimi do të bëhet direkt nga investitorët, si që tash. Dhe kushtet do të kriteret kryesore për të aplikuar në këtë event nuk mjafton vetëm që të ketë një ide, do të thot ata individ ose organizata që kanë së paku një prototip, ose një shërbim të zhvilluar plotësisht, ose gati plotësisht, një ashtu dhe një produkt të zhvilluar pothuajse plotësisht, të aplikojnë, pasi që po u selektuan në këtë event, do të kenë një mundësi shumë të rrallë që të ulën ball për ball me një grup investitorësh tepër serioz, të cilët kanë ardhur këtu vetëm për një synim, I cili është që të gjejnë kompaninë të cilat mund të investojnë dhe që të shtysin përpara. A jemi shumë larg App Store-it? Nuk besoj që jemi larg, edhe pse gjithmonë nevojitet një nismë personale, por besoj që këto kompani kosovare të sapo nisura ose të sapo lindura me shtytjen e duhur dhe në qasjen e duhur në fonde dhe në investitor të duhur nuk do të kenë asnjë problem që jo vetëm të qasjen në App Store, por në çdo medium tjetër ku produktet të tjera mund të shiten. Çka mendon Barleti që I mungon botës sociale digjitale? Unë përveç integrimit të më të tjeshëm... E bënë në Facebooku, në Instagramin, në Snapchatin... Unë nuk kam... Përveç integrimit të më të tjeshëm, të gjitha, si të shtem, aktiviteteve tona dhe të gjitha bizneseve tona, desha që të ceki që kompanitë kosovore mund të rriten me një shpeci shumë të modhe dhe mund të ofrojnë gjërat e cilat as unë dhe me tani nuk I kam paramenduar dhe as... Mark Zuckerbergu I Facebookut nuk I ka paramenduar. Sepse ne kemi prirje dhe aftësi si që ceka më por, dhe vetëm në nevojitën resurset dhe ambienti biznesit
që të jemi në atë në ambientet e tilla siç kanë qenë njerëz si Mark Zuckerbergu që ka nisur Facebookun ose njerëz të tjerë që ka nisur Googlin. Mm-hmm. Do të thotë vetëm kombini që kompanitë të reja kosovare kanë nevojë vetëm për një atmosferë të duhur të biznesit dhe për njerëz që janë mirë kuptues dhe që janë këtu për të shtyrë bizneset e tyre përpara. Qartë. E dim që gjërat që nisin në, domethënë nga fillimi janë mm-hmm. paksa më të vështira, e marr parasysh që ky është viti i parë. Po duke që gjithçka po shkon mirë edhe presni që të ketë sukses deri në përfundim këtë projekt. Gjithsesi Bleona. Është një event siç e theka që jemi shumë të gëzuar që kemi mundur që ta sjellim në Kosovë dhe kam një bindje të plotë që kompanitë dhe individët që do t'i prezantojnë prototipet dhe produktet dhe shërbimet e tyre gjatë këtij eventi do të jenë shumë të kënaqur me këshillat që do t'i marrin nga kundërpalë atyre finlandeze, si dhe me mundësit e investimit dhe shtytjeve që do t'i ofrojnë atyre gjatë eventit me 24 mas që do të mbohat në aukë. Varsisht prej mendimit të investitorve, do t'ketë mundësi të vazhdimit të këti projektit edhe në vitet e ardhshme? Shpresojmë që po, edhe pse kjo event do të jetë thuajse qëndror për aktivitetet e më të tjeshme në vitet e ardhshme të start-up saunës me kompani kosovare. Dhe jam mëse i bindur që po shfaqem potencialin të cilin jam i bindur që e kemi, si një popullëri dhe si biznesmen dhe gratë e biznesit të ri, këtu në Kosovë, besoj që do të jemi në gjendje që të bindim që të rikthehen sërish në Kosovë, pasi që këta investitor shkojnë 2 deri në 3 herë në vit në shtetë dhe në kapitalen e të cilët kanë shumë interes. E qartë. A lam diçka pa përmend, më shenjë se erdhëm edhe deri në datën e fundit? Jo, Bleona, vetëm desha që ti rikujtoj edhe një herë që të shkojnë në www.startupsauna.com/prishtina dhe të mos ngurrojnë dhe të aplikojnë pasi që investitorët do t'i selektojnë pjesëmarrësit direkt. Okay. Faleminderit Barlet, po ju uroj suksese edhe shpresojmë që dalim me faqe të bardhë para investitorëve dhe të kemi projekte të mira. Faleminderit shumë Blerona, faleminderit për ftesën.